kush çfarë ka bërë nga artistët tanë, këtë mos e mire kuptojmë nga rubrika jonë e fundit për natën e sonte, të pathanat të kësaj jave. I ndjekim bashkë një nga një. Më i përfoluri në media, sa i përket jetës private, pa dyshim mbetet Lori Eksana. E për t'i dhënë fund të gjitha polemikave e të gjitha epiteteve që ju vun gjatë këtyre viteve, Loriku ka vendosur të martohet. E vajza fatlume që do e vesh fustanin e bardh është italiana Monika, të cilën Loriku e prezentoi në media shumë kohë më parë. Kjo dasëm do të zëvën në hotelin e Emerald në Prishtinë në muajin maj të këtij viti. Edhe Dafina Zeqiri, pas lidhjes me Ledrin, jeta private e saj u bë një sensacion në media. Është në lidhje, nuk është në lidhje. Këto pyetje asnjëherë nuk morën përgjigje nga këngëtarja. E pas shumë polemikave që zoi ajo, Privé mëson se këngëtarja përfolur, siç duket, ka gjetur qetësi në krahët e një mashkulli. Bëhet fjalë për një djalë nga Prishtina, i quajtur Agon Aslani, me të cilin thuhet është në lidhje. Se sa është e vërtet, kjo pritet të shihet. Por Valdrin Murishi, edhe pse i zën gjithkohon me modelim, ai sa i përket jetës private, është në rehati. Ditë më parë, Valdrini vendosi të lëjë anash jetën e tij të mëparshme, duke i propozuar të dashurës me të cilën ai ka qenë në lidhje që një kohë të gjatë. Njëri ndër modelet më të famshëm në Amerikë, shqiptari Valdrin Murishi, i cili ka qenë pjesë e revistës GQ, si dhe shumë kompanive të veshjeve me renome botërore, po bëhet gati për sfilatën e radhës. Java e modës në New York do të mbajt në qershor, ku në mesin e shumë modelve të njohur, Valdrini do sfiloj për kompani të mëdha botrore. Valtari njohur botrisht Halil Gashi, po bën debutimin e tij të radhës, kështu duke mahnitur një kinematografi botrore. Teatri i madh në Dubai, në të cilin deri më tani janë xhiruar filma, prej tash do të shërbej edhe për shfaqje teatrale. Bëhet fjalë për shfaqjen The Imaginer, ku Halil Gashi, i cili është edhe valtari kryesor në Cirque du Soleil, do të jetë në rolin kryesor. Në fillim të shfaqjes, Gashi ndet nëpër një shkretir, përpara se të largohet për të hyrë në një botë të madhe imagjinare. Ai vjen në shumë karaktere të ndryshme dhe në situata që reflektojnë aspekte të ndryshme të mendjes së tij. Pas një vitit mersisht të zënë me punë në X-Factor me koncertet e saj e hite që i soli. Më në fund, erdhi koha që edhe ajo të pushoj paksa, edhe pse projekti i radhës nga Tuna është duke u pregaditur. Së paku disa dit, ajo i dha pushim vetes, kështu duke e shijuar bukurinë e mahnitshme të detit të Gjamajkës. Ajo ka shkuar në bregdetin latin së bashku me të dashurin e saj Kozman, duke e shijuar deri në maksimum kohën e tyre largë nga të gjithë. E përkushtimi i artit në muzik po vërehet dukshëm. Kënga Sonte, të cilën e ka kompozuar ai vet, është kënga pjesëmarrëse në festivalin Top Fest për këtë vit. Përveç konkurrencës, arti pas kritikave të mira që mori, po mendon ta finalizoj edhe me videoklip dhe mendohet që do të bashkëpunoj përsëri me partnerët e tij, produksionin Imagine. Ndihma për Rebeka Recepin s'ka të ndalur. Përveç thirrjeve në rrjetet sociale, në Prishtinë u mbajt edhe një koncert humanitar ku performuan këngëtarë të shumë të skenës sonë. Kida, Gili, Edona Lalloshe e shumë të tjerë ju përgjigjen thirrjes për një performancë, paratë të cilës shkojnë në donacionin e Rebekës. Ne kemi ardhur për Rebekën, gjithmonë për Rebekën. Unë e pëndina mirë që më mundon ani parkur.